Nuk ka shpëtim për asnjëri në botë vetëm nëpërmjet Ramazanit. Edhe për ne që jemi sot në xhami. Pa shat madhin Zoti qof shafal atij që është një dhe një vetëm. Nuk ka manual më të madhynor, nuk ka studim më të thellë të karakterit njerëzor se sa i vetë që e krijoi. Por Allahun e madhnushëm që o një dhe një vetëm, mos ishte vendos agjërimi i muajit Ramazanit që na ekuilibron të mbijetojmë dhe 11 muaj të tjerë. Edhe ne që jemi sot duke folur do ishim shkatruar. Nga çfarë do ishim shkatruar? Nga Islami rahat. Islami me pesh, Islami me fistikëri, Islami me bukuri, Islami me dlirësi, Islami me bamirësi, Islami që do të ketë hije të jetosh në Islam. Nga Islam, se ka edhe Islam që thu Islam vetëm me emër, edhe s'ke përfitu kur gjë, po flas Islam real. Ramazani na vendos në ekuilibrin e madh të karakterit tonë. O vëlla dhe motër, pasha të sundjusin e madh gjithësisë kush na dëgjon. Mos e hum kënaqësinë, lumturinë, sakrificën, te vëshmërin, fisnikërin, bujarin, që të lidhë me të madhin sot, wallahi, billahi, tallahi, përveç atyre që janë justifikuar apo të smur, i vetëmi muaj që na stabilizon, i vetëmi muaj që na përmison, i vetëmi muaj që na ndryqon, i vetëmi muaj që na fisnikëron, i vetëmi muaj që i madhi Zot na shikon si njerëz me kënaqësi, është Ramazani, mos e humë la dhe motër të begatofti ma ati sot. Letë shkojmë në Ramazan me respekt për i Kur'anit, e ta dumë Kur'anin e ta respektojmë për të harit kë Rahmani, i gjithë më shishmi kë Zotë Joni Dashëri qofshim falë.